Cilën motër e dënë ma shumë, rinën apo flajë tjetërën? Rinej, rinej. Kondo. Hai, kanë, hai, falë, kanë, falë, falë. Kale e tonë ma shumë. O zdi ship, I don't speak ship, I don't speak ship. Rinë në arinexin. I don't speak ship. Ok, është të dhe në që. Mundën. Kështë të që ma shumë? Asnjë, unë.